Aty dal keq, unë e s'dal, besom. Ti me muj qka? Nominim, nominim, qaj, kufirin, kufirin ta boj, lokacionin, lokacionin ta ndroj, adios, adios ta boj, për dere kismet, ko me të përcjell të pramten. Unë e kom ja paketu, edhe qa ma kryesorja njerë kom ja la, tani kom ja tërë, kom e të korus, në kufer edhe ti qaj kismet për të shpia, për rau vetë. Ka mundësi, një babë si lobi, thot një qikës qika jem, edhe të tje me operacione, i mon të nkoni. Bravo, po mirë, edhe unë edhe këtu qa ma kryesorja që edhe unë e kom faj. Unë e kom faj që të kom leju prap me najt me mu, edhe me pas po. Raport shoqnor me mu. E pranoj. Po mos ka. Ka pas pëlqim? Kë jap, kë për që ka pëlqim. Kë, ato ta garantoj unë e vetë që ka pëlqim. Jo veç ndaj meje, po nga, ndaj krejt gocave këtu mrena. Labi! Ja. A, Labi, po më janë shumë keq. Unë e shoh menjëherë një njeri a arstën. Ja. O, Ludo, ti, vlla, ti zamra jam e ki veç po. kryt ton, cung, edhe veç vetën ton e menon. Po ata po Ludo, menon, Ludo, menon pak, pak ma larg. Ajde, Alba Pollozhani. Qyre ju tentoni çka mos me njollos mu, po unë jam Nuk jam të të njollos, o djalë. Unë jam shumë okej. Nuk jam të të njollos. Unë jam shumë okej. I di shumë do sene që mrena s'i din, ata jashtë s'i din, kështu që ma mirë re, Unë jam shumë okej. Ma mirë re, mos fol shumë, Unë jam shumë okej. Me një të asnjëherë nuk rren. Unë jam shumë okej. A nështë atë vjen inati që kur s'ke mujt me arrit ato që ke dash? Të lutem. E, shumë besiklet ka inë. Mua? Mu siklet? Po ti si jetu e ditë, o djalë, që une, mu nuk ma nin edhe me dalë. Pse s'ma nin? Se dalë me ftyrë të paqtë. Bravo. Që ku e kom familjen, qëto 10 minuta, edhe o, zë shliruna. Po ti me qëfar ftyre ki me dalë? Shumë pastër. Ti me qëfar ftyre ki me dalë? Shumë pastër. Ty kur të marrin intervista, kur ta bajnë, qa ke bën bik përveç ofendimeve, s'ki me di qa me thonë. Po, s'ki me di qa me thonë. Ko me met, si kur këto që met në prime, lemon intervista që mo, S'din mos me mu, nëse ato ofendime ju kanë studio, kanë qenë shumë të vështira për ata pse rrin me mu. Përveç ofendimeve, qa ki jep? Sa Gjitha. keq, sen. E qa ki thonë ti? Une, Po. unë kom jep pozitivitet, Po, kom Klodi, jep dashni, Eliona, s'ka lidhje, Benita. une s'kom Klodi, ofendu, une s'kom Benita, ofendu, Eliona. une Klodi, kom jep Benita, dashni ndaj Eliona. Klodit, Klodi, ndaj, Benita, ndaj Eliona. Tonit, ndaj Ludës, Ndaj ndaj Bellës. krejtve, ndaj Bellës. Publiku e ka po anën ta ma të mirën. Po prej teje qa kena po? Kur njëtë sen. Qatë pozitivitet pak, qatë anën tonë dhe fani, e shprej pak, po menjëherë mas 5 minuta, kthehesh ai labi e gërsira. A jam. A ki besim labin Benit? Ha? Zdia e hajnë. Ku, ama të shanë? Nëse zbutet. Pane. Po, është i gjuj. Gjënović.